ke kuptuar të akuzën e Prokurorisë Speciale të Republikës Kosovës? Da li se razumeli optužnicu specijalnog tužilaštva Republike Kosovë? Po e kam kuptuar? Ke kuptuar veprat penale për të cilat akuzohesh? Da li ste razumeli krivična dela za koje se optužujete? Po e kam kuptuar? Atëherë, dihen vetët fajtorët Onda da li se osjećate krivi? për këto vepra penale për të cilat akuzohesh? Ova krivična dela za koje se optužujete? Jo, nuk ndihem me to. U redu. E njëjta pyetje është edhe për tragiqen. Isto pitanje, važno, i za Dragišu. E ke kuptuar të akuzën? Da li ste razumeli optužnicu? Edhe veprat penale për të cilat akuzohesh? I krivična dela za koje se optužujete? Po. Dihen vetët fajtorët për hyrjen e këtyre vepra penale për të cilat akuzohesh? Da li se osjećate krivi za ova krivična dela za koje se optužujete? Ne osjećam se kriv za ovo djelo koje mi ste dali. Por asnjëherë. Nuk ndihem fajtor për veprat të cilat më vjen në barë. Za nijedno znači krivično djelo. Po, para asnjëherë. Ujë. Sete? Jo Igor, Igor? e njëjta pyetje. Nëse ke kuptuar. Razumeo sam optužnicu i osjećam se krivim za delo koje mi se stavljeno. E kam kuptuar këtë akuzën dhe nuk ndihem fajtor për veprën e cila më vjen në barë.